Me një minut heshtje u përkujtua masakra ndaj shqiptarve në burgun e Dubravës 20 vjet më parë. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se nuk duhet vajtuar, por duhet vepruar për dënimin e gjenocidit serb në Kosovë. Është nderin e institucionet të Republikës Kosovës që ta drejtojnë andaj ku është gishti, e ajo është Serbia, të kriminalet cilët i kanë kryer këto veprime, edhe të marëm masat, veprimet institucionale cilat nuk na bëjnë ne një shoqëri vajtuese, nuk na bëjnë ne një shoqëri vetëm përkujtuese, cila do të jetë, por na bëjnë ne një shtet i cili o veprus. Të mbijetuar të kësaj masakre janë edhe disa deputet të kuvendit të Kosovës. Ata theksuan se ka mjaft fakte të dokumentuara për dënimin e masakrës në burgun e Dubravës. Unë mendoj se edhe ish prokurorëve e krye prokurorëve në Kosovë, edhe unë mikut, edhe u Leksit, u ka dash të heshtet ky krim e kjo masakrë e të mërshme. Sepse së bashku të tri këto institucione kanë qenë janë të lidhura direkt apo indirekt me pushtetin kriminal sërbë. Masakrës të Dubravës nuk i mungojnë dëshmit, rëfimet, as faktet dhe dokumentet. Ma di konsideroj se është një ndër krimet më të dokumentuara të Serbis. Nuk o bë pra këtë akuza. Dhe kjo bie në përgjësi të shtetit edhe të autoriteteve ndërkombëtare. Vetëm rasti Dubrava mjafton që Serbia të përgjigjet për gjenocidin e kryer në Kosovë. Me qenë se Kosova ka themeluar gjykatën speciale, vetëm për ushtarët e UÇK-së, për krime të pretenduara, por jo për kriminalet serb që bën krime gjenocid, atëherë nuk është çudi e as e papritur se ne të mbijetuarit e masakrës në burgun e Dubravës të akuzohen për krime e jo ata që na vranë. Lidhja demokratike e Kosovës theksoi se pavënien e drejtësisë në vend nuk ka të ardhme për shtetin e Kosovës. Në emër të LDK-s, edhe njëherë shpreh solidaritetin e thellë me të gjithë ata që kanë humbur më të dashurit në masakrën e Dubravës dhe kërkojmë që drejtësia të vihet në vend. Vetëm atëherë ne mund kemi një shoqëri që mund të prosperojë, sepse pa drejtësi nuk ka të ardhme në këtë vend. Ndërsa deputeti i Nismës Socialdemokrate Milaim Zeka akuzoi institucionat e Kosovës se nuk kanë bërë asgjë për ta dokumentuar krimin e Serbisë në Kosovë. Kryetar, kam lutje prej teje dhe prej kryetarit të qeverisë. Stop, stop, stop keqpërdorimit të paras publike, tajnis të pares publike dhe hajde të hymë dhe të tregojmë botës qka ka bo Serbia në Kosovë, hajde të bojmë një 10 filma dokumentar vetëm për masakrën e Dubravës edhe 400 masakra tjera që ka ndodhë në Kosovë. Nga 19 deri më 24 maj të vitit 1999, në burgun e Dubravës u vëran rreth 160 shqiptar të burgosur dhe u plagosën 300 të tjerë.